Ju në cilësinë e kryetarit të Komisionit të çështjeve të sigurisë, jeni për shkak të shpërblimit për tradhtin apo si mirënjohje për kontributet që keni dhënë? Lemderit, zoti Luan. Pase ju dini dhe më mirë, keni më shumë eksperiencë se mua. Ke qenë i fundit që e larguar nga LSI-ja dhe mund dish diçka më shumë. Sigurisht që unë me ndërgjegje kam kandiduar për Partinë Socialiste. Pas disa, do të thoshë, eksperimente politike të dështuara të Lëvizjes Socialiste për Integrim, nuk e pash më të arsyeshme që të vazhdoja, të dështoja me sukses si disa kolegë të mi. U rreshtova pranë Partisë Socialiste, ma kërkonin antarët e Partisë Socialiste në qarkun e Berajit, e kam thënë para zgjedhjeve. 67% e elektoratit të LSI-së më kërkonin që të kandidoja për Partinë Socialiste. Mjafton të shikoni rezultatin e zgjedhjeve. Pas zgjedhjeve do të shikoni se 60% e strukturave të LSI-së nuk e votuan më LSI-në.